Rikës Leonat Shehu, Prishtinë. Më 26 dhjetor, forcat serbe arrestuan 10 shqiptarë të luginës së Preshevës në jug të Serbisë, zonë banuar me shumicë shqiptare, në ndyshime se si ish pjestar të UÇK-së, janë përfshirë në vrasjen e të paktën 51 civilve dhe rëmbimin e 159 të tjerve mes qershorit dhe tetorit të vitit 1999. Të arrestuarët u transferuan më pas në Beograd, ku gjykata e atjeshme për krimet e luftës urdhëroi që shqiptarët të mbahen nën arrest për 30 ditë, ndërkohë që autoritetet hetojnë dyshimet ndaj tyre. Arrestimet nxitën reagime në luginën e Preshevës, ato u dënuan edhe nga Prishtina, ku përfaqësuesit politik thanë se ky veprim synon të provokojë Kosovën, e cila ka më pak se një vit që ka fituar pavarësinë. Shqetësim shprehu edhe Tirana zyrtare, që u bëri thirrje autoriteteve ndërkombëtare ta vëzhgojnë situatën në luginën e Preshevës. Për të biseduar më gjerë për këtë çështje, kemi tani në linjë të drejtë për drejt zotin Ragmi Mustafa, kryetari i Asamblesë Komunale të Preshevës. Mirëmbrëma, zoti Mustafa. Mirëmbrëma. Zoti Mustafa, si është gjendja e sigurisë në luginën e Preshevës tani pas arrestimit të 10 shqiptarëve? Dhe a mendoni se arrestimet janë kryer bazuar mbi paragjykime etnike? Autoritetet serbe thanë se ato nuk drejtohen kundër shqiptarëve, por kundër përgjegjësve për krime lufte. Po më kujtoj se nuk do mend shumë për të shpjeguar gjendja aktuale e politike dhe sigurisë të shqiptarëve në luginë Preshevës, me theks të veçantë në komunën e Preshevës, kur dihet me filli se 4 ditë para festës vitit të ri, por dhe pas 4 ditë pas saj, kujtoj se të gjithë shqiptarët e komunës Preshevës, madje edhe kjo reflekton në luginën e Preshevës, janë në një gjendje angsti të mbuluar për një acari dimëror, si që është një dimër shumë i ashpër këtyre ditëve këtu, por këtë thellon edhe më tepër ndjenja e pasigurisë së madhe prej pushtimit të forcave ushtarako-policore dhe zhandarmërisë serbisë në këto anë. Edhe për kundër asaj se Ministria Punëve të Brendshme të Republikës Serbisë në krye me zotin Ivica Dačić, pasardhës i Miloševićit, pretendojnë dhe mundohen që të kamuflojnë me atë se është një aksion kundër një krimi të organizuar të kryer vitin 99 ndërmjet kohës qershor tetor i vitit 99 në komunën e Gjelanit, kur dihet mirëfilli se nga ajo komunë, nga prokuroria e komunës e Gjelanit, drejtësisë qoftë ajo e Kosovës, qoftë e unë mikut, apo tani e instaluare e Euleksit, nuk ka nisur të mbledh asnjë fakt në lidhje me këtë gjitha këto ngjarje, por kujtojmë se gjitha këto janë sajuar në kuzhinët e Beogradit dhe aksioni është marrë disa ditë para se të hyjmë në vitin e ri 2009, atë botë kur gjithë kori diplomatik i akredituar në Beograd ishin për festat e tyre të këshëndellave dhe festave të fund vitit, njarjes vitit ri, jashta Serbisë. Pra ju besoni se arrestimet janë kryer mbi baza etnike? Është shumë e qartë se gjitha këto arrestime janë kryer në baza etnike, për mbledhur vetëm shqiptarët, ish ushtarët e ushtrisë lindtare të Kosovës, disa preqyre dhe të ushtrisë lindtare për Preshevë, Bojanoce, Medvegj, duke janë ashkaluar gjitha ato krime që kanë bërë sërbët vitin 99 gjatë kohës së bombardimeve të NATO-s në vendbanimet shqiptare, vendbanimet kodrën e Romalore në komunën e Preshevës, pikrisht për gjatë vijes kufitare me Republikën e Kosovës, aty kemi të masakruar, kemi të vrar, kemi të përndjekur dhe kur nuk ka nisur ndonjë ministri e punëve të mbrojtshme, ndonjë prokurori, ose si që tani quhet prokuroria për krime kundër njerëzimit të gjatë kohës së luftës së ushtrisë lindtare të Kosovës dhe ushtrisë lindtare për Preshevë Bojanoc Medvegj, në këtë zonë diku rreth 11 shqiptarë janë të zhdukur, janë të masakruar, janë të vrarë dhe askush nuk ka nisur procedurë hetimore, asnjë prokuror nga Beogradi, kur dihet mirëfilli se cilët forca ushtarako-policore të Serbisë ishin të instaluara atë botë në këtë zonë kodrën aromalore të Preshevës. Dhe këtë dëtim, kur këto nuk janë marë, gjertani kaluan gati 10 vite si aktivitete nga prokuroria Beogradit për kundër krimeve kundër njerëzimit, nuk ka nisur atëherë del një hë për hë organizimi i tillë për mbledhjen e 11 shqiptarëve, ish ushtarë të ushtrisë lindtare, ekskluzivisht shqiptarë,
për cilë ne si autoritete komunale dhe politike në komunën e Preshevës nuk kem pasur gjithë tani asë një të vënd. Zotë Mustafa, si e shikoni u mundësin e zgjidhjes këti problemi në përgjithësit gjendjes e shqiptarve në komunat e Preshevës, në luginën e Preshevës? Unë kujtoj se komuna e Preshevës, e Bojanocit dhe Medvegjes tani do një zgjidhje serioze, nuk mund të jetohet në angstin e pritjes për arrestime. Herë të ish ushtarëve të ushtrisë nëntare të Kosovës, herë të ish ushtarëve të ushtrisë nëntare për Preshevë për Bojanocit Medvegjë, ku e din dhe se qëfar programet të tjera janë në kuzhinat e Partisë Socialiste Serbe, e cila fatkeqësisht tani me mbështetjen e komunitetit ndërkombëtar që nga zgjedhjet e 11 majit të vitit 2008 hyn në pushtetin qendror të Serbisë, hyn në qeverinë duke marrë ato resor të cilët janë më të rëndësishëm dhe më prekës për shqiptarët në luginën e Preshevës. Kanë natyrisht Ministrin e Arsimit, Ministrin e Infrastrukturës, madje Ministrin e Punëve në Brendshme, të cilët janë përsit dhe të përsosur për inskenime politike dhe inskenime të ngjashme si që janë bërë këto arrestime. Zoti Mustafa, po? Ministri i Punëve të Brendshme kishte përcjellur një kamerë televizive të inqizoj gjitha bastisjet e këtyre 10 familjeve që kanë arrestuar 10 shqiptarët, ata natyrisht prapa kamerave kanë kryer krime, kanë kryer vrahje, kanë kryer goditje ndaj pjesëtarëve të familjes, gjerë në gjakosje. Natyrisht. A keni ushqetësim për gjendjen e sigurisë në kushtet kur vazhdon hetimi në zonën tuaj? Unë kujtoj se gjitha këto veprime që kanë marrë forcat policore të Serbisë, zhandarmërisë, prapa kamerave televizive, janë akte të cilat duhet të gjykohen rënd, duhet të gjykohen dukshëm, me që prapa kamerave kanë bë gjitha këto dhunë fizike ndaj shqiptarëve të pafajshëm, ndaj familjarëve në horët e hershme të mëngjesit. Edhe përkundër asaj se në luginën e Preshevës, në Bojanos dhe Preshevë kemi 4 televizione ku do të kishin mund marrin një kamerë transparente për të lexuar dhe për të inqizuar çdo sjellje të zhandarmërisë në ato familje, ata kishin sjellur kamerat e tyre prej Beogradit. Zoti Mustafa, keni shqetësim, më falni. Ju kanë konvenuar atyre. Më falni, keni shqetësim për përkesimin e gjendjes sigurisë në ditët e ardhshme? Po, nëse vazhdojnë hetimet. Natyrisht shqetësimet shkojnë dhe intensifikohen për çdo ditë, me që kemi tani familje të arrestuarve të cilat janë braktisur, kanë braktisur shtëpitë të tyre prej komunës Preshevës dhe janë larguar në drejtim të Kosovës, në drejtim të Gjilanit, dhe në këtë drejtim një numër i konsiderueshëm i ish ushtarëve të ushtrisë lindore për Kosovë, madje për Preshevë, Bojanos dhe Medvegjë, janë të zhvendosur në drejtim të Kosovës me qëllim të mbrojtjes integritetit të tyre fizik dhe për të mos rënë në duart e zhandarmërisë serbe për t'u qasur burgjeve qendrore në Beograd, ku natyrisht nuk ka për momentin asnjë vëzhgim të bashkisë ndërkombëtare, asnjë përkujdes ndaj tyre dhe natyrisht ne si pushtet lokal në komunën e Preshevës nuk mund të marrim asnjë informacion nga ato burgje qendrore si sillen dhe si qëndrojnë të burgosërit. Ju keni kërkuar mbështetjen e Tiranës dhe të Prishtinës për luginën e Preshevës, që në fakt kanë reaguar më një herë pas incidentit. Si mendoni se ata mund të ndihmojnë për këtë çështje? Unë kujtoj se është koha e domosdoshme, jo vetëm e nevojshme, që të reagoj Prishtina zyrtare, që të reagoj Tirana zyrtare dhe të përkujdeset më tepër për shqiptarët e luginës Preshevës, një lloj si që bën Serbia për komunitetin serb në Kosovë. Dhe tani për tani unë kujtoj se duhet të tërhiqen paralele të vendosta edhe nga Prishtina zyrtare, por edhe nga Tirana, dhe zëri tyre të jetë më intensifikuar dhe vëzhgimi tyre të jetë më përpjekës ndaj shqiptarëve të luginës Preshevës dhe të reagojnë me kohë për gjitha këto ngjarje që ngjajnë në luginën e Preshevës. Nuk janë këto kohëra të tanishme vetëm. Ne i në 50 vjetorin e kohës monizmit kemi kaluar këto skena dhe përpjekjen dhe tani në kohërat e zhvillimeve të demokracisë dhe përpjekjeve për të hynë në Bashkinë Evropiane si Serbia që bën përpjekje të vazhdueshme me këto forma të rrisnisë dhe të represionit, unë kujtoj se nuk ka vend në Bashkimin Evropian. Zoti Mustafa, ju faleminderit për intervistën. Faleminderit dhe përshëndes gjithë teleshikuesit e televizionit Zëri Amerikës, sidomos shqiptarët në Amerikë. Ju falenderoj. Faleminderit.